Po me Jusufin se qive motës kemi takat për Jusufin, valla. Jusufi është i Ja, fortë. ka rraf mafia. Është i fortë e Ko kopik. po bale, Po, e di që është i fortë. ko po bale, këta rafi mafia. E di që ka gjujtë gjeti. Pa te edhe mund ta rrafin. Vetëm Jo, Klement, qa Jusufi, 1 milion e Jusufi është- Klement. Nese, se vinë Po, Kreman. emra të tjerë këtu pastaj Me e ka, ta, po, që datë si të ta? vi loja me ata. Po thak? Ë? Vinë disa emra Që që datë? para janë futur në për lojra me gjujtë. Të një. Me datë 31 kam lojt mua dhe me Është 2 Lojtar. milion shkrepja tek goditje. Një person. A e të kuptu. Po si nuk bën lojra me datë, po e rref për të rref. Me datë 31 kam Ja, nuk bën lojra me datë ai. Big Mac Mall. Morë 78 milion pikë të kjo live fest. A e të kuptu. Po, sa i të? Po se njoh këtë unë, ble, të se njoh fare që po thotë ti vëlla. Peshinzi të is my homie. Të ajo Big Brother. Unë Peqinzi, Gati dora i se po. Timi, it's my home. Se kuptova. U vini, ku je zemër? E një emocion shumë në Kosovë. Po Kozak, a futesh te Big Brother i Kosovës, trego drejtë. Drejt, Se ti kush është Jo. fare jo, bomba klap. pas Po ti ti. Peqinzi, a ishe futur? Ku? Në Big Brother. Po më, për ditare jemi, po të shkëputën këta një. Te Shqipërisë Zotin kam të qenë provokuar. futesh ti, po atje te Po s'po Kosovë. lojë shmendra. Futesh, o Kozak. Vlla, po s'jam unë në atë kategori e bledh. Po s'futëm, Kosovë s'futëm. Po them në një që tjetë aty me mu pak, no vlla. Unë s'du të kitë të parë më ti me njerëzit, varikari. Po, Marrin po. na 5 milion pikë e 3 çovate, varikari. Se di çka unë. Aty jo më burr, se më mbona njëri kështu ballë për ballë, Bale ke kështu presion. o di me Ha? Po s'kema se ke loa no. Tavolinje O e Peqin. ti Enis. E thena kështu o vllai. Ç'po thua ti Petros? Ma, Elare, Petros, ti ka nisë. Zoti Do më. shta nuk e dim ne se qa bëhet tani ani mas kamera, a kupto? Qa thot ky kari, se as grek nuk kesh, e komenton greqisht, komenton shqipe se na çave karin di, o plak. Ja, atje e fortë, po. Do filloj të fare në video. A gjo Peqin. Ja se do vi Pablo të ta kthen ai përgjigje. Pablo ku je? A ti kthe pak përgjigje këtij të Malakës o Ja vlla. pesuna, Gjoj, gjo. nuk gjoj. Ti kesha pesuna që njëm nga jashtë. Po mos ta di për shumë publiku që njifeni nga jashtë, ta kupto? Pi bara ty budalli. Xhaxhiqi, Sëri, qia, nonë, e serb më drejqiri. më roshi. Po ti e mund Ose më greki. të Mi farkoje, unë kohën se jenë në televizion, Po o ku pa jemi para shokin o vlla, të mërzitëm. Po për zotin nuk kam atë. O Petro, Si po do? ti lesën e çave karin. Si po do të lëmë. Petra qis. Po kam. Ku njëri Jashtë. këtu ku ke Rikars. ku ke le. U big man, Mirë. su vlla që grek. Ku njëri këtu ku ke Rolex në thotë, si më demek shes Rolex sot unë. Jam për të tërgoj. O sërë. La Xhaxhiqi, La Fantaqi. E ke fillu barin ti për ditë që tim, si ndash më, ha? Ja, pra, po nuk e di pse o babale, më ndarë kërë të po e du, kur me u punë. Sri kështu vetë ndarë ke durë, fus në cigare. Dhe presh ke këtu. Rebel. Me rob shtëpia kush Ti djerë tani Ku e këtë ke- vaping ke vazhdu, o babale. Vipin e s'ka çfarë tjetër unë plak se ti na shoh Një shtëpi. çokoladë të fut më rinë, ja. Jo, të të zakon. Po po do vem. I radër tani, vë. Ai e kënaq tash, o ti King. King, kjo. 244. Jebi. Ai ma babale do limi amerikane. Po. Do lim. Se kuptova Erla. U bledi. Ku je repeqens? O tim. Kush ka kush ka thënë me u qeth kështu valla, më qafsh mu. Pse? Po ja, ke lënë mjekrën ashtu edhe kështu, ke bërë një model Mjekrën e tjetër. kam lënë o vlla, se o mjekra më e bukur sot për sot në 2026 më futët model. 2026 ajo ajo është Po deri vlla, do udhëm firmën time. ajo është deri në 2007 në të keqen vllai. Angjova. Je bërë fiks, lëre mos ta them. Thua, thua. Vajtë? Thua, thua vlla. Thua se s'treme mu, nëse. Jo, nëse të vendim, po s'do më thënë se marrin për keq njerëzit. Si çeçen. Si që qenë tani, po pse thu fjalën që qenë ti o babale? Ha, Filloj. Po jo, nuk do të më na, do të tim, nuk Një sekond, një sekond, pushoj se. Po Një fjala sekond. që qenë i bie çik si keq, e kupto? Për zotin. Pse? Pse pusha pak? Një se mos I fol bie më çik si keq, o vlla, te marcort i bie çik si keq, e kupto? Çeçen? Më çfarë pse?